të dashur shqiptar, bashka dhetar, në gjithë botën, kudo që ndodheni, unë ju përshëndes. Ndihem krenare, shumë të për krenare që jam shqiptare, sepse ai gjestë shumë i rëndësishëm i kryeministrit ton, i zotit Edi Rama, na bëri që të ngrejmë kokën lartë dhe të ndihemi si gjithmonë krenarë që jemi shqiptarë, sepse edhe pse jam pak, nuk jam shumë në numër, 30 doktor dhe infermier, por gjesti është shumë, do me thonës, tregon atë që ne shqiptarët në histori kemi qënë paqësorë dhe kemi shkuar në vëndet e tjera vetëm kur na kanë kërkuar ndihmë. Do me thënë, neve nuk kemi qënë asë njëherë me luftën, nuk i kemi bërë luftë asë njëherë asë kujtë në botë. Dhe jemi krenarë për këtë, duhet ta duham më te për njëri tjetërin, të komunikojmë me njëri tjetërin, të respektojmë. Respekti im është maksimal për Zotin Edi Rama. Faleminderit Edi, shumë faleminderit që në një moment kaq të vështirë, jo vetëm për Shqipërinë, po për gjithë botën, ti erdhet dhe një shembull të gjithë Evropës dhe jo vetëm Evropës, gjithë botës, se si duhet të jenë vërtet kryeministrat dhe të gjithë politikanët, sepse politikanët duhet të shohin interesat e popullit të tyre. Dhe ti këtë e tregove me shumë zgjuarsi. Faleminderit Edi. Tashti gjithë shqiptarëve i dedikoj hymnin e Shqipërisë. Faleminderit. Të gjithë të bashkuar dhe në këtë moment të vështirë, jo vetëm për ne, për gjithë botën.